jam në pej, për diçka jo dhe shumë të mirë. Me siguri e keni dëgjuar deklaratën shoviniste të ministres serbe, e cila ka bërë thirrje për spastrim etnik të shqiptarëve të Kosovës. Ju më pyet se çka ka lidhje Peja edhe Snežana Paunović. Kam ju treguar që ka lidhje. Snežana Paunović ka jetuar në Pej deri në moshën 24 vjeçare. Domethënë ka lind, ka jetuar në Pej, u shkollu në Pej, por në moshën 24 vjeçare, kur kam paru lufta në Kosovë, ajo bashkë me familjen e saj kanë lshu Pejën. Pyetja është çysh mundet një njeri i cili ka jetuar në Pejë, ka po kreç çka ka ndodhur në Pejë, me përfundu të dhënë si deklarate. Kosova e ka shpall këtë ministre persona non grata. Domethënë ajo kur e përjet nuk mundet me hy më në Kosovë. Po përtej kësaj, Ministria e Drejtësisë e ka bë edhe një kallëzim penal kundër kësaj ministrie. Është më interesant është që kur ka shku prej Pejës në Serbi, është angazhuar në partinë e Miloševićit. Fakti interesant është që ajo, kur ka dosh me marrë pare për qeverisë, e ka shkruar që ka udhëtu prej Pejës në Beograd, kishën e kerë, edhe ka marrë 12.000 euro në vetë. Ta është të shkruar te komuna Pejës, me këshyr, kjo Snežana Paunović, a ka adresë në Pejë, a është jetu në Pejë, a ka ndonjëherë në Pejë, a ka ndonjë prone në Pejë. Përndryshe, ende është e paqartë pse një deklaratë e tillë nuk ka çu në shkarkimin e saj në Serbi, madje ka çu në mbrojtjen e saj nga vet Ivica Dačić, trashëgimtari i postit të Miloševićit. Hajde Pej, për lutë na inshallah s'ka ndonjë pronë. Edhe pyetja është nëse ka pronë tash te këtu, për sot non grata, çka i bën, çka do të pronën e saj nëse smut e marrë me shit çur komuna. Hajde shkona. Mbejem në cajna, Paunović me këtë cën e këtyne nash. Ja, s'ka. Okej. Që kjo është me rëndësi. Po. Okej. S'ka. Konkret me qitë qa, din që Po. shikë i kërkesë. Po edhe mbijem një sajna nuk është. Këta nuk është. E i prapë s'ka, din nësë është shkërë. Që tonin, Po. dhe janë që dapëshe. Okej. Shkopin Raushe, që në zona katastrale dhe Okej. që ta emra që janë regjistru me që të butë. Po. Ose Snežana, asë për shurë. Po. Dhe më konë asë marë që asë me Ja, nuk ka. Flasin për territor të Pejës, Nuk ka. Po kryen. Thonë Paunović janë, ose janë qasin e jashtë. Po. Me rëndësi këtë nuk është. Lokalizuar brenda Pejës. Po, për Pejë është. Pej qytetit dhe 7 zona katastrale Po. që i ka Pejë, 7 fshatën ose. Paunović janë veç fshatin Raushe, një është në Pejë, po Snežana në emrin saj nuk ka. Që këmë Pejë këka, që këmë Pejë këka, Theomir Paunović. Pra të shqipot, në komunën e Pejës, në kadastër, nuk ekziston, nuk figuron kërkon emri saj, na? Keni farë Theomiri, përse di alko vaj veta, kush është ai. Hajde shkona pak, qytet e këshyrën. Është gati e pamundun që me fol me dikan, ose me bin dikan Pej, që me tregu për historinë kësaj ish banorët e Pejës, e cilën nuk jeton në Pejë. Po informacionet që na kanë japur që banorët e Pejës e din pak a shumë rastin, flasin se Zoja në fjalë ose prindi i saj ka pas banesën dikon që të rreth qendrës së Pejës. Me atë sa kena marrë informacion, ajo është kthyer në Kosovë pas largimit në vitin 1999. Ajo është kthyer në Kosovë në vitin 2006. Në vitin 2006, sipas informacioneve që kena marrë, aja ka arrit me shit banesën, por ka pas edhe disa toka të tjera. Ato toka të tjera i ka pas në rrethinin e Pejës ka tjetër, edhe dyshohet që hala nuk ka arrit me shit krejt. Kush që ka ble banesën? Me kanë ka po biznes. Edhe cili është biznesi që kjo dyshohet që e ka me disa biznesmen të tjerë në Pejë, kena me pa në histori të tjera. Ama ajo nuk po del bash, që s'ka heq lidhje kërka këto. Ku me ditë jo, me çfarë biznesmena janë tu për me. Let's go.